Përshëndetje, tema e radhës në kimi 11 është lëndë djegëse dhe nafta. Rezultatet e të nxënit. Përshkruani me fjalë lëndë djegëse fosile. Listoni lloje të ndryshme lëndësh djegëse fosile dhe alternative. Argumentoni mbi rëndësinë e të gjitha llojeve të lëndëve djegëse dhe burimeve të energjisë. Përshkruani mënyrën e ndodhjes së distilimit të fraksionuar. Lëndë djegëse fosile. Me lëndë djegëse fosile kuptojmë naftën bruto, qymyrin dhe gazin natyror. Ata quhen të tilla sepse e kanë prejardhjen nga mbetjet e bimëve dhe të kafshëve, të cilat kanë jetuar miliona vjet më parë. Nafta formohet nga mbetjet e organizmave të vdekur që bien në fund të oqeanit dhe që depërtojnë në shtresën e shkëmbimeve sedimentar. Këto mbetje shpërbehen si pasojë të rrusnisë të lartë dhe mungesës së oksigjenit për miliona vjet. Gazi natyror përbehet kryesisht nga metani. Shpesh gazi natyror nxirret bashkë me naftën, sepse të dyja këto lëndë janë formuar njëkohësisht në të njëjtën mënyrë, por temperatura e lartë dhe trusnia e lartë kanë bërë që disa përbërje të jenë në gjendje të gazit. Qymyret e kanë prijardhjen nga mbetjet e bimëve ujore që rriten në moçale të vjetra. Bimët e kalbura grumbullohen në shtresën e shkëmbimeve sedimentar. Si pasojë e mungesës së oksigjenit, trysnisë së lartë dhe nxehtësisë që krijojnë, mbetjet bimore kthehen në qymyr. Cilat do të jenë format e energjisë në të ardhmen? Si mendoni ju? Burimet alternative të energjisë dhe lëndëve djegëse. Lëndë djegëse alternative. Nafta dizel përmban molekula hidrokarburesh me 6 deri në 20 atome karboni. Benzina e prodhuar nga metanoli, transformimi i gazit metan në benzinë me katalizator zeolitin, GNL dhe GNN. Gazi i naftës i lëngëzuar është një përzierje propanit dhe butanit. Gazi natyror i ngjeshur përbehet nga 90% metan. Biokarburantet, lëndë djegëse e prodhuar nga etanoli dhe vajrat vegetal. Burimet e energjisë alternative. Biogazi përfaqëson gazin metan, i cili në natyrë mund të formohet në mënyra të ndryshme. Energjia bërthamore, energjia erës, energjia diellore. A keni dëgjuar ndonjëherë për arin e zi? Si formohet nafta bruto? Çfarë është nafta nga ana kimike? Përse përdoret nafta? Si ndodh distilimi fraksionuar? Çfarë përftohet me anë të distilimit të fraksionuar? Nafta është një përzierje e qindra hidrokarbureve të ndryshme, por një përzierje e tillë nuk është shumë e përdorshme. Për t'i bërë lehtësisht të përdorshëm për përsit e saj, hapi parë është ndarja e tyre në grupe si pas madhësisë të molekulave, pra për masave të tyre. Ky proces quhet rafinim i naftës. Rafinimi kryhet me anë të distilimit të thyesuar. Distilimi i fraksionuar apo i thyesuar i ndan hidrokarburet nga njëri tjetri përmes ndryshimit të pikës së tyre të vlimit. Hidrokarburet më të mëdha, ato me shumë atome karboni në bark, e kanë më të lartë pikën e vlimit se ato me numër të vogël atomesh karboni. I referohemi tani figurës së më poshtme. Në impiantin e rafinerisë së naftës që tregohet në figurë, distilimi thyesuar realizohet në një kullë që mbahet shumë e nxehtë te baza në fund dhe vjen duke u ftohur deri në majë. Nafta pompohet në bazën e kullës së distilimit kur përbërësit e naftës fillojnë të vlojnë, ata që kanë molekula me përmasa të vogla avullojnë të parët dhe ngjiten drejt majës së kullës. Të tjerët vazhdojnë të ngjiten në pjesë të ndryshme të kolonës sipas pikës së vlimit dhe më pas kondensohen. Në këtë tabelë tregohen fraksionet e naftës të nxjera. Bitumi përdoret për të përgatitur asfaltin e rrugëve. Temperatura e vlimit të tij është rreth 340 gradë.
Më pas, kemi vajin lubrifikues i cili përdoret për përgatitjen e dyllrave dhe llakut. Kemi mazutin, më pas nafta, dizel që përdoret si karburant në motorët me naftë. Kemi vajgurin që përdoret si karburant për avionët dhe lëndë për ngrohje. Nafta e lehtë që përdoret si lëndë parë për industrinë kimike. Benzina që përdoret si karburant, lëndë djegëse për makinat. Edhe gazi i rafinimit, gazi që mbushet për djegje dhe ngrohje. Te kjo tabelë këtu janë pasqyruar të gjitha përbërësit, pra fraksionet e nxjera nga distilimi i naftës, numri për afërt i atomeve të karbonit në secilin hidrokarbon dhe intervali për afërt i temperaturave të vlimit të tyre. Pra, gazi i rafinimit, po ta shikojmë me vëmendje, ka nga 1 deri në 4 atome karboni në molekulë dhe temperaturë vlimi më të ulët se 25 gradë. Benzina ka 4 deri në 12 atome karbonit me temperaturë vlimi 40 deri në 100, naftë e lehtë nga 7 deri në 14 dhe me temperaturë vlimi nga 90 deri në 150 dhe kështu me radhë.